edhe për shkak të mësimeve gjendëzore nga historitë e pa gëlltitshme që të onkologjikut, e kemi që thjesht, po, mjeku që punon në publik mund të shkojë të punojë në privat, por duhet të njoftoj dhe duhet të marr aprovim. Pra nuk mund të jetë hajde se po nisem. Dhe plus kësaj, sjellja e pacientit sa ndej këtej është thyrje e rëndë e kodit etik. Pra këto po i bëjmë ne. Por ajo që edhe tek aparaturat sigurisht që tani krahasuar me vendet që janë po në majet e botës Spanja, kemi mangësi aparaturë, po faktikisht aparaturat bazike sot moderne ekzistojnë. I kemi. Tani duhen aparatura që janë që bëjnë veprime më të specializuara etj etj. Mirë po, ajo që ndodhi tek onkologjiku ishte shumë prekse, shumë pra ishte edhe një tregus që kemi akoma nevojë të përmirësojmë sistemin, përmirësojmë mënyrën e menaxhimit. Ne mund të kemi mjek shumë të mirë, dhe nuk diskutohet që i kemi. Sepse dihet, ka thënë dhe një veteran i famshëm i BBC-s, lajmi nuk është kur kafshon qeni njeriu, lajmi është kur kafshon njeriu qenin. Dhe në rastin konkret, lajmi nuk është që këta mjek, ky sistem në Shqipëri bën 60.000 ndërhyrje kirurgjikale dhe rreth 30.000 të tjera mikrokirurgjikale, pra në total janë 90.000 ndërhyrje në vit, pra që do thotë që për sa kohë nuk kemi as 90.000, as 60.000, as 6.000, as 600, as 60 raste të skandaleve të humit, po kemi 1-2 raste, do thotë që ky sistem ju shërben shumë njerëzve dhe shumë njerëz marrin benefitet e këtij sistemi. Mirë po, kur të del një rast si ai, ose një rast si ai që besoj e ke parë dhe nuk e di sa ja mund të kesh ndonjur me neveri i sanatoriumit një infermiere atje në kohën e pandemisë, këto janë raste që godasin besimin të sistemit. Aq më tepër që pastaj, ajo që unë kam kuptuar është që spitalet në Shqipëri i shajnë ata që nuk i kanë parë në vitet e fundit. Pra kanë kujtimin e të shkuarës, nuk kanë pas fatmirësisht mos pashin kur nevojë të shkojnë dhe vazhdojnë me ato çast spital ku ka spitali, ku s'ka spitali. Ndërkohë që mua vjen shumë mirë që ti e thua këtë. Kam dëgjuar edhe disa të tjerë, profesorë dhe të huaj që kanë ardhur këtu, që më thoshin ne nuk e besojmë dot që ka një spital në Shqipëri si ky spitali i ri i përgjithshëm i smundjeve të vështira.